Atëherë, miqtë të dashur, do të kalojmë tani në momente dramatike të kësaj mbrëmje gazmore, është pak paradoksale, por vim tek atentatet. Vim tek atentatet dhe do të ndjekim tani një episod shkëputur nga filmi shqiptar Malet me Blerim. Besoj se gjithë ju që jeni në sallë ju kujtohen pak sa fragmente nga ky film, por përpara se ta shohim episodin, unë ju ftoj të ndjekim aktorët tanë, personazhet tanë teksa i afrohen skenës së Portokallis. Le të ndjekim. Nga vajti i këmër, për i dhe, nga vajti. Jam këtu! Na falë, motrë. Na falë, Olilo, po që një keq kuptim. Shkeq kuptim, ore. Këj përpak ishte puskatim. Po ti mëj, qupë, këtu në gjithet në bësha kara. A, më në shëk! Bëmë një dërma se më ka qpuar plumbi tëj për tëj. Shuk, unë thëmë, ta shpjem më tërbaq, ti hip furgon të linjës të zbros më ploq, e ta qënë në klinikën ti me private. Jo, po ti gjem librezën në sigurime dhe shëndetësore, se ka pagu sigurimet. Qa trapi që je, është plagos keq, duhet ta qojmë urgentis spital ushtarak. A man nuk lëviz do të vëllëzër. Se? A man, ma ka qpuar plumbi, ma ka qkërmoqur kotëkën si trahana. Si qa, si rihana? Zënin. Uaj, po kjo pa lepra, qa ka gjithë flotë? Zënin, ik në malë mërë të sa gjithë e më lage, kjo e ka minin me mërë gjithë a shashi. Kore, palaco! Merë të gjithë dhe më lagë dhe isle dhe t'ja vonë ke plaga. Lule. Borë do flaca, zdo flaci. Shuk, unë thëmë, ta shpjem në spital, apo do t'ja lëmë t'ja bëj plagu shiu, që? E, që thash? T'ja bëj shiu plagën për shësh t'ja bëj. Po qa për shesh o buri dhe për zodin i kisha që unë me katër feneshin tim spital. Po e kom parku nga krau gjermonve dhe nuk e mojnë dofë. A i katër fenurë që i që është mbra pa urës e... E, pse? Po ati t'ja mora unë gomat, ja kam bërë o pinga, vë. Pra ne, kur gjiroj shak gomat, unë qista gjiza i mbra pa? Lëreni, si kur të kisha pak shëqer t'i bëja një serum. Nërë, se kam unë shëqer, se andi e shësin më shtrojnë dhe andi, në. Jepi, hajde. Ua, më erdhë në gjyrat. Shok, ikni shikoni mos vjen ndo një Gjerman, unë pori me këpon. Pse maj, ti, zhgardalomës të pëlqoj unë ty? Mirë shëk, pori me jahon, ikni shikoni, bëjni me ratë që të qlëdheni. Maj. Kape qikë zënil, kape. Mirë. Ullilo, se s'ta kam thënë, po
Falë, vëllë! O mos më thoj vëllë, moj, surat qënë! O Lilo, se s'ta kam thënë, po... Kur të shëroni që të bëni që mire, si kur një të dy... Thuaje, vëllë, thuaje! Po mos më thoj vëllë, moj, surat midje! Wakapo! Ore ha! Wakapo! Ore ha! Po ajde ndronim, se nuk dëri do të me ullur me këta unë! Lilo! Lita Lilo Zogu! Kam ftët këpo! Ke ftote? Ja të të hedhë vëllaj batanëje! Shiko se... Nuk e di e ka vënë re kote fundit, por ne të dy sikur... Nuk po të kuptoj këpo! Po ta theme pak fjallë. E po me që nga që këshu që sa do që ja që... A kupto që... Lë, po ne jebi si motër e vëllë, aj vrë. Po edhe në shkollë motra vlezër ishim u bom gjithë burë e grupë saj. Në gjëku, unë presë që ti të thush po, se edhe po the jo, ti s'ke nga shko. A kupto? Kam shumë turp këpo. Se? Po në ashon të tërë. Ja ta arso qik dritën unë të shi. Lë, mu arësua në sytë. Ure ju, më barua të apot ju sielim nga një gotë shampënjë aty, se po nga bëni si rota. Vashdo me rëmë e Zeneli, ti kina qikë punë e bashtu. Po qa Zeneli, orë? Zeneli është me lizën në botën e qudirave. Që zënëll? Zënëll qofë? Lilo, folë. O, quni motrës. Qupat po lahe në lëqën. O, jam këqë. O, si nuk më dhatë një cëngarë! O! Iganeli, iganeli. Vërë qërë bënu? Lilo! 120 euro diesel! Vdekja! Kush i dha drogë saj, ma kush i dha drogë saj? I dhashu një cigare partizanë, se thash sa t'ja jepja Zenili dhe ta qoj e ka rusha bardhë, thash me mirë t'ja ap Lilo, sa qoj e ke tigri kuqë. Zbën mëre! Na një dhe shko në tarushës. O Zanel, o Zanel! Na e bërë qupën droga gjësh, na e bërë! Do në ngëtë qupën në dërës, do në e ma njeri për grë! Lilo! Vdëqa! Lilo! Vdëqa! Lilo! Vdëqa! Lilo! Ma e mërë si sot, ku i kam bejgjik me notë. Edhe e lash Lilon të vogër në fshatë. Kër u këtheva mas dhe mjë, i kështë shku gjokësi nëmër 7. E mora dhe ftilova, se i vishtë akoma me qitjane. E bona super seksi, super partizane. Me zi e prita këtë ditë, shukyr fati më preku. Por në vend të zeja unë dashnore, ma zoni fisheku. O lëllë plëga! Mos rëko, Lilo, se se dura i dotë. Vdëqa, vëllëzër, vdëqa! O Lilo, bol pra ta shi të kërë zërë. Po bol një se i pjumë kja hongë. Vdëqa! O shna të shmeni pare ta shi. Vdëqa, vëllëzër! O Lilo, po mbjullë me kokë muskë në atëm! Qa bol më zogu? Se ja bol në komën si kules makaronash. Shive, shive! Shi! Po ta shi, që të pojmë ta shi, ha? Unë them të shkojmë të ham nga një qofte të pim nga një bërë, se Lilo anë angesi që në angësi në dërë. Publicitet aty! Publicitet!